Në kuadrë të projekti të financuar nga Levizë Albania dhe Agjensia Zviceriane për Zhvillim, mbështetur në projektin dhe nismën Dua Muj për lagjen partizanit të qytetit të Vlorës, duket se ky problem po merr fund, sa i përket furnizimit me ujë në këtë zonë. Pas një periudhe të gjatë të këtij problemi dhe mungesës së investimeve në këtë zonë, nga ky projekt do të jenë përfituese afro 400 familje që banojnë në këtë zonë. Por me fillimin e punimeve dhe ndërtimin e depove që do të jap fund këtyre problematikave, pritet që shumë shpejt i filloj shtrirja e tubove në për banesa, në një vrojtim të kryer pas disa muaj shpun. Banorët e lagjes partizani janë informuar lidhur me këtë projekt, që po kryet për t'i dhënë një herë mirë fund shqetësimeve të tyre. Të pyetur, banorët e lagjes partizani shprehen se janë shumë të lumtur në lidhje me këto investime, dhe ky projekt i ka gëzuar te i masë ata. Ne jemi të kënaqur, që simi? Jemi shumë të kënaqur. A mai... Të lumë të gojër një vetë të muaj vetëm, se ujtë është jeta. Po e të knashur jemi. Ekstra, shumë mirë. Faleminderit. Shumë fare. Të rojnë, të përfarojnë dhe ata që po e bëjnë këtë punë. Shumë të knashur jemi. Këtë duam neve, banor jemi, qar jemi, të thjeshtë. Unë do të falenderoj shumë ata që po punojnë, që bëjnë shumë për lagjen tonë, për lagjen Karabashe që janë këto lagje të tjera. Po kjo është një gjë pa parë, moj, një gjë pa e mrekullueshme, që ne do na vi jeta. Ja. Pavarësisht se si na i ka dhënë jetën Allahu, kemi lidhur do vdesim, po uji është jeta. Juve u lumtë, u faleminderit që interesoheni për këtë lagje, atë duam dhe në rrofshë. Qyqyri, ja, uratën pa, zoti, do t'jemi mirë njës, kujdo, bashkisa, kush do t'i bëj, do jemi... Do të jemi mirë njës, se është një gjë që na takon, edhe do të paguajmë fundja. Banorët thonë se uji është jeta, pa të jetesa është shumë e vështirë, ndërkohë që shpresojnë që shumë shpejt të shojnë ujin që rjedh në çezmat e tyre në shtëpi. Gëzimi i tyre t'i kalon kufit, ndërkohë që ata theksojnë se vuajtjet e tyre prej shumë vitesh, tashmë do të marrin fund. Lagja Partizani në Vlorë njihet për problemin me ujin e pishëm prej vitesh, por një nga lagjet më problematike që dallon nga të tjerat për shkak të mungesës së investimeve në këtë zonë. Përballë këtij problemi, një grup gazetarësh në Vlorë, që her pas here kanë ngritur shqetësimin e tyre në media, kërkuan që nëpërmjet këtij projekti të nxisin aktivizimin dhe angazhimin e banorëve të lagjes Partizani, si dhe u morën masat për të përmbushur kompetencat për furnizimin e tyre me ujë të pishëm.